Në momentin kur Silvinho publikoi listën provizore të Euro 2024, specialistët në Shqipëri u ngritën kundër trajnerit për herë të parë. Në fakt, duke sikur ishte grumbulluar një mllëf prej kohësh dhe për fatin e mirë, askush nuk mundi ta nxirrte, pasi Silvinho e dërgoi Shqipërinë në vendin e parë në grupin kualifikues. Por, sapo erdhi mundësia e parë, ku kishte pak hapësirë për të thënë një fjalë më shumë, askush nuk më shiroi dhe kritikat vluan nga gjitha krahët për trajnerin tonë. Një prej befasive të tij ishte edhe Arber Hoxha. Në fakt, Ispet Munishi e kishte paralajmëruar ftesën për këtë lojtar vetëm 2 muaj më parë. Munishi lunguroi që ta quajnë lojtarin e Dinamo Zagrebit si sulmuesin më të mirë të krahut që ka pasur Shqipëria në gjithë historinë e saj. Ai është lejtar fantastik. Edhe mos harrojmë se na pikërisht pse kemi mitajin aty na dalim më kollaj me topin në fazën sulmues. Ai na ndihmon shumë. Për këtë arsye ai na duhet si mbrojtësi majt. Un pak i kam pa me Hoxhën sepse Hoxhën e kam pas lejtar edhe janë të dy lejtar që janë të frikshëm në me ne, domethënë edhe Hoxha është super lejtar edhe në të ardhmen e shoni bashkëpunim një bashkëpunim shumë të mirë mes tyre sepse unë mendoj se Shqipnia ka bërë një gest fantastik që e ka marrë Arber Hoxhën. Arber Hoxha është një lejtar i jashtëzakonshëm. Akoma do ta shohim mazgjinë e tij. Çfarë mendon se do të sjellë Shqipëri Arber Hoxha? Arber Hoxha është një meni lejtari më i mirë që ka pasur Shqipëria ndaj lejtari krahu. Nuk ka lejtar që të kalon një meni si Arber Hoxha. Ka teknikë të jashtëzakonshme, i përdor të dyja këmbët, ka shpejtësi edhe është jashtëzakonisht i fuqishëm. Arber Hoxha nuk mund asnjë mbrojtës t'ia fitoj duelin pa ja futi ai topin para. Domethënë, unë e kam pa edhe me ndeshje me Betisin, e kam pa edhe ndeshje me PAOK-un, e përcjell edhe kampionatin kroat. Është në një klub fantastik siç është Dinamo Zagreb, edhe me thonë drejtën, unë e kam pas edhe vetë futbollist Arber Hoxhën. Është lejtari frikshëm nimeni. Edhe nuk i intereson kanë e ka për ballë. E njëjta punë si Mitaj. Ata i thojnë lejtarin e Tottenhamit aty ne. Mitaj nuk e ka problem fare kanë e ka për ballë. Ai bën ato gjëra që din mi bë më mirë dhe thjesht e bën punën e tij. Arber Hoxha nisi si titullare dhe në përballjen e djeshme kundër Liechtenit. Silvinho e testoi dhe donte të shihte më mirë aftësitë e tij. Mirëra në sy, aftësia e tij brillante në kontrollin e topit dhe dribblimet, që ka armën më të fortë. Madje në një moment, Arber Hoxha nisi të driblonte çdo kundërshtar që i dilte përpara, pavarësisht se duhet thënë se Liechtenia nuk është matësi më i mirë. Por duket ende erët për shkak të ndeshjeve të pakta me kombëtaren dhe emocioneve. Hoxha gabonte gjithmonë në zgjedhjen e fundit, në pasimin ose krosimin që do të sillte rrezikshmërinë maksimale për golin. Megjithatë, duhet theksuar se ka shumë gjasa që Arber Hoxha të jetë një prej befasive më të mëdha të Shqipërisë në Euro 2024, pavarësisht se pa kush e ka llogaritur në listën e tij, siç në fakt kanë bërë edhe me Jasir Hasanin apo Mario Mitajn, por sot të gjithë i falen spektaklit të këtyre dy lojtarëve. Aftësitë janë aty. Arber Hoxha është gati për të lënë gjurmën e tij në Gjermani.